Në kuadrë të muaj të sensibilizimit kundër kancerit e gjirit, në Spitalin Rajonal të Elbasanit organizua një aktivitet me gra, pajza dhe personelin shëndetësor. Ngritja më të rëndësishme për ndërgjegjësimin ndaj kësaj sëmundjeje dhe identifikimin në kohë i saj, bëri bashkë në këtë aktivitet kryetarin e grupit parlamentar Taulant Palla, deputeten Evis Kushi, deputetin një kohësisht mjekun Arben Kamami. Balla kërkoi jo vetëm ndërgjegjësim të grave mbi ruajtjen e shëndetit të tyre, por mbi të gjitha sensibilizim të burrave që të jenë nxitja kryesore që çdo grua të bëjë kontrollin vjetor të mamografisë. Apelin e parë që doja bëja në fakt burrave. Bëuni të përgjegjshëm dhe edhe ju të nxisni gratë në çdo shtëpi, në çdo familje që të shkojnë dhe të bëjnë kontrollin mamografin. Spitali Rajonal i Elbasanit ka pasur një transformim të paimagjinueshëm në këto 4-5 vite. Po ndërtojmë një prej reparteve të kirurgjisë më të mira në Shqipëri, të urgjencës, i cili është shumë funksional dhe shumë i mirë. Po ashtu dua të them që unë kam ndjekur edhe trajtimi që i bëhet disa prej smundjeve kanceroze që më përpara shkonin dhe i bënin në Tiranë, trajtimi kimios bëhet tu në Elbasan. E rëndësishme është që gjatë këtij muaji unë do i bëj apel secilës prej jush, flitini për rëndësinë që ka mamografia. Muaji tetor jo vetëm sipas ballës duhet të shërbejë për të shpëtuar jetën e grave, por për t'i ndërgjegjësuar ato për rëndësinë që kanë si pjesa më e rëndësishme e çdo familje, por fatkeqësisht shtohej ai më shumë zhurm fitojnë deklaratat apo video që s'kan asnjë vlerë, aq më pak vërtetësi. Mua vjen shumë keq që pjesën më të madhe të televizorit, të lajmeve, ne politikanët e zëm duke u marrë me njëri tjetrin, ndërkohë që sinqerisht e them, e mbesoni, të paktën gjatë këtij muaji duhet kishim mbyll gojën gjithë e të flisnim vetëm për edhe ta kishim vëmendjen vetëm tek kanceri i gjirit. Mjaft më me këtë histori, video mas video, asnjëra kur, por kjo pak rëndësi ka. Këtë muaj duhet të flasim vetëm për një apel publik për sa më shumë verifikime dhe sa më shumë kontrole mamografike për të parandaluar, për të shpëtuar jetën e motrave. Mjekja onkologe Luljeta Vathi, pasi bëri apel për kontroll të vazhdueshëm, theksoi shërbimet dhe trajnimet që ofrohen në Spitalin Elbasanit. Shërbimi funksionon mirë, është një shërbim i ri ky, i instaluar pranë patologjisë, shërbimi i paliativ dhe kimioterapi, për të diagnostikuar sa më herët në mënyrë që lufta e bluzave të bardha ndaj kësaj sëmundje që sa vjen dhe poshtohet si shifër të jetë sa më efikase. Natasha Hoxha identifikoi në kohë sëmundjen dhe mundja të. Nuk ishte një rrugë e lehtë, por ajo sot gëzon shëndet të plotë dhe bën apel për çdo grua e vajzë. Ju jap vetëm një këshill. Bëni kontrollin, bëni mamografin. Mos e lini veten pa kontroll, mos u varni nga asnjë njerëz. Çdo njerëz duhet bëhet pjesë e jetës vet. Si mjek Arben Kamami theksoi koston e madhe psikologjike që sëmundja ka për pacientin dhe të gjithë familjen. Por kësaj i shtohet edhe kostoja financiare e trajtimit, ndërsa dy ekzaminime evitoj një rrug të gjatë dhe të shpëtoj njetë. Tumoret e gjirit, si që din dhe gjithë, janë smundje me kosto morale, me kosto financiare, qoftë për të smurin, qoftë për familjen, qoftë dhe për sistemin shëndetësor. Dhe gjitha këto parandalohen nga dy apo tre ekzaminime thjeshta, duke fillu që nga palpimi, ekografia dhe mamografia. Janë tre ekzaminime thjeshta, pas një kosto shtesë, të cilat çdo grua, qoftë ju që jeni këtu, qoftë familjarët tuaj, qoftë njohurat tuaja, duhet ta bëjnë. Deputetja Evis Kushi si grua bëri apel për më shumë vëmendje dhe më shumë kujdes të grave dhe shëndetit të tyre. Arsyeja për cilën jemi mbledhur sot nuk është gjithë familjes, tha Kushi. Unë do t'ju jap vetëm pak shifra, shumë të thjeshta, për të kuptuar se sa i madh është ky rrezik dhe sa të ekspozuara jemi ne, gratë dhe vajzat, ndaj këtij rreziku. Sot në botë 1 në 8 gra një herë në jetë preket nga kanceri i gjirit. Ose mund të themi ndryshe që çdo 29 sekonda në të gjithë botën një grua diagnostikohet me kancer të gjirit. Dhe sot kanceri i gjirit është smundja që shkakton vdekshmërinë më të madhe te gratë dhe vajzat në krahasim me të gjitha smundjet e tjera.
Por, nga ana tjetër, është vërtetuar shkencërisht që nëse kjo sëmundje diagnostikohet herët, në kohën e dur, atëherë mund të sfidohet, mund të luftohet dhe mund të shpëtohen jetë. Mamografia identifikon kancerin e gjirit shumë herët atëherë kur ndryshimet nuk mund të shihen me sy apo të preken me dorë. Mamografia mund të dalloj kancerin e gjirit rreth 2 vjet përpara shfaqjes së shenjave, kur akoma ka shanse për të trajtuar me sukses. Gati gjysma e kancereve të gjirit që arrin të identifikohen nga mamografia janë akoma të vegjël dhe mund të trajtohen lehtë, mos e neglizhoni atë.